Përshëndetje. Je po, la piloni, zhabi bëni, Jo, gjysha mirë, qaberati, mirë, qysha... faleminderit, Pasi që mirë. mirë, qysha është... Mirë, mirë, A të më me faleminderit. bona i trohu mërë, Po, po, mirë, mirë, po mbahemi. në vësella, një i krejt. Mirë, krejt, dytym. Ra, a di që kishin mall halal kuft, urime për kanalizimin e mirë shumë, e kishin kop... A di që kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovën e kanë që kështu krejt në pej. A gjë, a të mje? A? Po më kryetar, shë pe bën Përshëndetje, mërë? që mërë, sa po ban ti? A ki ulltin? Jo, Po, se ki. jo, s'kemi. Vete për balin smet, vete për balin smet. Qysho i smeti më i smet Mirë, peja në mirë, Gjakovë. përshëndetje ju ka bo gjithëve. Po sa ma mirë. shumë të pëlqeni ka dhe kongë, apo të që Naimi për shembull ta kënon një kongë, po ta kënon e ta përfundon. Për shembull, zeni që tash ti tërpin. Jo. Më zë që të bën. A dala slata. Qysh pe kalon ti apo lodhesh? Mirë, jo, mirë, mirë, faleminderit. Pe kur e ke marrë postin me ta bësh të një pyetje të thjeshtë? Prej qytetarëve. Po sa dritore ka komuna? 57. Bravo, e shkë kryetari vërtet. Bravo, bravo. Amo, tërët, Vesh kryetar tash kesh më thonë vesh mos ja fuqën ashta janë 38. Jo, 57. Po që 57. nxan se E kanë rrugë se ka dhonë të nderin, e kanë Për me? biseduar, thotë. O, sa të nderi i shropi komunën Pejën Shi. Pasha zoti po. Galem, fali kryetarit, fali. Fola më nërë. Çka thush vetë? Vetë s'është këtë për qytetar. A je i lirë për qytetar kështu? Po, krejt, komplet. Edhe sa Veç mandate do përpara. të jesh, edhe sa Nënë mandate. është Edhe një 10. Ky lirë për qytetar, po unë jam katërnash, shkam me vetën. Veç nuk pa japke, po veç nuk pa japke për parti femnave. Kom nije çështë. Jo, po. Pse po, a ja lëshoj banin Mimozës? Ah, aty u konë tjetër sen. Tjetër sa në hamam. Çashtu është, çashtu është. Kjo Kosovarja Shqipnisë. Për herë të parë, Paolo Le ka nxjerr jo. Po do që shumë rrisë si zoj, motra, oh. Për nata një heris. Se ti po shkon me të njofshëm Naim? Me të njofshëm për tjerë mësafir? Po, Jo, A, s'është e motra? vërtetë. se ka motër, po. Ti ke pauzu, pje, ti ke pauzu një kua, A po dam ti fruthja, pak? ja smaj, fruthja, Po, bre, unë kam unë ush. Valloj konga me kolin, për të mirë. Fort i Më mirë. ka pëlqye, A të pëlqej? angazhimet e mdhoja, Po, mirë Bravo. shumë, mirë shumë. Ti që A? A je mirë ti, atë Mirë, ka sa keni gjë najsa? Atë ka Kam pak të pra, po flas pa lidhja? Ja, mirë, mirë, është mirë, mirë, A? është mirë, mirë, po, po. Po dala plot. Nëne, Është, a, tu ka lodh Luga në rajonën. a, Luga tu ka lodh në rajonën pak. Po mirë. Gona haper? Ja, mira, ja nuk ka ftohtë. Ky më duket e Pali është edhe doktor apo? Po, doktor është. A ke punu në herë në profesion si doktor kështu? Po, kom Po, a? punue një 7 vite. 7 vite, a? Po. E, do me thonë doktor i përgjithshëm apo i fëmijëve? I smundje të mbrendshme. A? I smundje të mbrendshme. Ke bërë suneta? Jo. Që na Jo, Ha? kur kom qenë në praktik në kirurgji, kom bo edhe e, synet. në brandshme qysh pi bjen tash në shtëpi? Mrena në trupa? Po, mrenda me Qysh ta një- kesh ti dorën aty Po, edhe e kam nxjerrë. Ka kryetari më ne. Po, Kë për çata s'merr tendera, kë tash ti dorën goje ta merr tenderën. Kë. Se kjo është i përshëndetje. Je po, la piloni, zhabi bëni, Jo, gjysha mirë, qaberati, mirë, qysh është? faleminderit, Pasi që mirë. mirë, qysh është? Mirë, mirë, A të më me faleminderit. bona i trohu mërë? Po, mirë, mirë, po mbahemi. Në vësella, një i krejt. Mirë, krejt, Sheqer. dytym. Ra, a di që kishin mall halal kuft, urime për kanalizimin e mirë shumë, e kishin kop... A di që kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovën e kanë që kështu krejt në pej. A gjë, a të mje? A? Po më kryetar, shë pe bën Përshëndetje, mërë? që mërë, sa po ban ti? A ki ulltin? Jo, Po, se ki. jo, s'kemi. Vete për balin smet, vete për balin smet. Qysho i smeti më i smet Mirë, peja në mirë, Gjakovë. përshëndetje ju ka bo gjithëve. Po sa ma mirë. shumë të pëlqeni ka dhe kongë, apo të që Naimi për shembull ta kënon një kongë, po ta kënon e ta përfundon. Për shembull, zeni që tash ti tërpin. Jo. Më zë që të bën. A dala slata. Qysh pe kalon ti apo lodhesh? Mirë, jo, mirë, mirë, faleminderit. Pe kur e ke marrë postin me ta bësh të një pyetje të thjeshtë? Prej qytetarëve. Po sa dritore ka komuna? 57. Bravo, e shkë kryetari vërtet. Bravo, bravo. Amo, tërët, vesh kryetar tash kesh më thonë vesh mos ja fuqën ashta janë 38. Jo, 57. Po që 57. nxan se E kanë rrugë se ka dhonë të nderin, e kanë Për me? biseduar, thotë. O, sa të nderi i shropi komunën Pejën Shi. Pasha zoti po. Galem, fali kryetarit, fali. Fola më nërë. Çka thush vetë? Vetë s'është këtë për qytetar. A je i lirë për qytetar kështu? Po, krejt, komplet. Edhe sa mandate do të jesh, edhe sa mandate do Edhe nja 10. Ky lirë për qytetar, po unë jam katunar, s'kam me vetën. Veç nuk po japke, po veç nuk po japke për parti femnave. Kom nije çështë. Jo, po. Pse po, a ja lëshoj venin Mimozës? Ah, aty u konë tjetër sen. Tjetër sen në hamam. Qashtu është, qashtu është. Se Kosovarja Shqipnison. Për herë të parë, Paolo Le ka nxjerr jos. Po do që shumë rrisë si zojë, motra, oh. Po nata një hëris. Se ti po shkon me të njofshëm Naim? Me të njofshëm për tjerë mësafir? Po. Ja, jo, A, s'është e motra? vërtetë. Se ka motër, po. Ti ke pauzu, pje, ti ke pauzu një kua, A, po dam ti fruthja, pak. ja s'mëj, fruthja, Po, bre, unë kam unë ush. Valloj konga me kolin për të mirë. Fort i Më mirë. ka pëlqye. A të pëlqej? Angazhimet e mëdha. Po, mirë Bravo. shumë, mirë shumë. Ti qysh? A? A je mirë ti, atë Mirë, ka sa keni gjë najsa? hiç? Atë ka hiç? Kam pak temperaturë, po flas pa lidhja. Ja, ja, mirë, mirë, është mirë, mirë, A? është mirë, mirë, po do. Po dala plot. Në ne, Është, a? tu ka lodh Luga në rajonën. A? Luga tu ka lodh në rajonën pak. Po mirë. Gona haper? Ja, mira, ja nuk ka ftohtë. Ky më duket e Pali është edhe doktor apo? Po, doktor është. A ke punu në herë në profesion si doktor kështu? Po, kom Po, a? punue një 7 vite. 7 vite, a? Po. E, do me thonë doktor i përgjithshëm apo i fëmijëve? I smundje të mbrendshme. A? I smundje të mbrendshme. Ke bërë suneta? Jo. Që na Jo, Ha? kur kom qenë në praktikë në kirurgji, kom bo edhe E, synet. Në brandshme qysh pi bjen tash në shtëpi? Mrena në trupa? Po, mrenda me Qysh ta kish ti dorën aty Po, edhe e kam nxjerrë. Pa kryetari më ne. Po, Kë për çata s'merr tendera, kë tash ti dorën goje ta merr tenderën. Kë. Se kjo është i mbre. përshëndetje. E po, la piloni, zhabi bëni, Jo, gjysha mirë, xhabirati, mirë, qysh është? faleminderit, Baci që mirë. mirë, qysh është? Mirë, A të më me faleminderit. bona i drohu marr. Po, mirë, po mbahemi. Në vësella, nina i krejt. Mirë, krejt, Sheqer. dytym. Ra, a di që kishin mall halal kuft, urime për kanalizimin e mirë shumë. E kishin kop. A di çka kanë bo, edhe në Gjakovë më shuj, për ka kop Gjakovën e kanë çu kështu krejt në pej. A do, a të mje? A? Po më kryetar, shë pe bën Përshëndetje, mërë? që mërë, sa po ban ti? A ki ulltin? Jo, Po, se ki. jo, s'kemi. Vetë për balin shpet, vetë për balin shpet. Qysh o Ismeti, më Ismet Mirë, Peja në mirë, Gjakovë. përshëndetje ju ka bo gjithëve. Po, sa ma mirë. shumë të pëlqeni, ka dhe konga, për të që Naimi për shembull ta kënën një kongë, po ta kënën e ta përfundon. Për shembull, zeni që tash ti tërpin. Jo. Në zë që të bën. A dala slasa. Qysh pe kalon ti, a pe lodhesh? Mirë, jo, mirë, faleminderit. Pe kur e ke marrë postin me ta bësh të një pyetje të thjeshtë? Prej qytetarëve. Po, sa dritore ka komuna? 57. Bravo, e që kryetari vërtet. Bravo, bravo. Amo, tërët, vesh kryetar, tash kesh me thonë vesh mos ja fut që nashta janë 38. Jo, 57. Po që 57. nxanë se E kanë orator, rrugë se ka dhonë të nderin, e kanë Për me? bisedu, thotë. O, sa të nderi i shropi komunën Pejën Shi. Pasha zoti po. Galem, fali kryetarit, fali. Fola më nonën. Çka thush vetë s'është këtë për qytetar? A je i lirë për qytetar kështu? Po, krejt, komplet. Edhe sa mandate do të jesh, edhe sa mandate. Nonën është Edhe ky. nja 10. Ky lirë për qytetar, po unë jam katunar, s'kam me vetën. Veç nuk po japke, po veç nuk po japke për parti femnave. Kom nije çështë. Jo, po. Pse po, a ja lëshoj venin Mimozës? Ah, aty u konë tjetër sen. Tjetër sa në hamam. Qashtu është, qashtu është. Se Kosovarja Shqipnison. Për herë të parë, Paolo Le ka nxjerr jos. Po do që shumë rrisë si zojë, motra, Naimi. Po nata një hëris. Se ti po shkon me të njofshëm Naim? Me të njofshëm për tjerë mësafir? Po. Ja, jo, A, s'është e motra? vërtetë. Se ka motër, po. Ti ke pauzu, pje, ti ke pauzu një kua, A, po dam ti fruthja, pak. ja s'mëj, fruthja, Po, bre, unë kam unë ush. Valloj konga me kolin për të mirë. Fort i Më mirë. ka pëlqye. A të pëlqej? Angazhimet e mëdha. Po, mirë Bravo. shumë, mirë shumë. Ti qysh? A? A je mirë ti, atë Mirë, ka sa gjë keni hiç? najsa? Atë ka hiç? Kam pak temperaturë, po flas pa lidhja. Ja, ja, mirë, mirë, është mirë, mirë, A? është mirë, mirë, po do. Po dala plot. Në ne, Është, a? tu ka lodh Luga në rajonën. A? Luga tu ka lodh në rajonën pak. Po mirë. Gona haper? Ja, mira, ja nuk ka ftohtë. Ky më duket e Pali është edhe doktor apo? Po, doktor është. A ke punu në herë në profesion si doktor kështu? Po, kom Po, a? punue një 7 vite. 7 vite, a? Po. E, do me thonë doktor i përgjithshëm apo i fëmijëve? I smundje të mbrendshme. A? I smundje të mbrendshme. Ke bërë suneta? Jo. Që na. Jo, kur kom qenë në praktikë në kirurgji, kom bo edhe synet. Në brendshme qysh pi bjen tash në shtëpi? Mrena në trupa? Po, mrena. Qysh ta kish ti dorën aty Po, edhe i kam nxjerrë. Po, kryetari, mëre. Po. Kë për çata s'merr tendera, kë tash ti dorën goje ta merr tenderën. Kë. Se kjo është.